Mirë të këtij vendi. Çfarë do të ishit të gatshëm të bënit për fëmijët tuaj? E pra, rreth 2 muaj më parë neve na u mbyll kopshi. Në kazanët e ndyrë të kësaj politike u mor dhe u mbyll kopshi më i mirë në Zybejde Hanim. Rreth 24 vite eksperiencë pune dhe nga u hodh poshtë gjithë stafi më si mor. Pikërisht duke me një të rënd të lapsit të një njeriu robot që bën se çfarë i thot pronari i tij. Thonë se lidhja mes gjelatit dhe viktimës është e gjatë. Zonja Kushi, a i ketë gjuar ti të qarat e fëmijëve tanë? A i ketë gjuar të qarat e Amarisit, e Ajlës, e Perlës? A i ke ndjerë lotët e Geraldit? A ke mundur ti që të përqafosh fëmijët e tu këtë 2 muaj? Loja bët akoma më ndyrë për fëmijët tanë, pa ditësit më të vegjën në historinë botërore, kur ne endemi dhe vazhdojmë të endemi dyerve gjykatës për të kërkuar drejtësi. E turpshme çdo minutë dhe çdo sekondi këtij senari që zgjat duke na endur dyerve pa përgjigje. Si jeni ndjerë ju zonja Gjaçka, kur para kamerave pronari i kësaj ju kërkoj të rigatuani po të njëjtën gjell edhe po me të njëjtën pasion dhe zel. Aja ka vlejtur qëllimi zoti Rama. Si unë djetë kur fëmijët tanë nga 3 deri në 6 vjeç ishin këtu në protest dhe ju ikët. A është turp? Të nderuar qytetar të lirë të këti vëndi. Ne jemi këtu për të shkullur një herë e mirë mëndësin e karrikeve të pushtetarve. Jemi këtu sepse ajo karrike nuk është komode, është karrike e përgjegjësisë morale dhe duhet ambani me përgjegjshmëri dhe nderë. Ajo karrike do të hedhë poshtë dhe keq gjithë se cilin prej jush që firmos pa dërgjuar ndërgjegjen e ti. Kopshi ynë do të hapet dhe këtë herë jo vetëm për fëmijët tanë, jo vetëm për ato mira fëmijë që ka edukuar kjo institucion, jo vetëm për ne si prindër, por ai kopësh do t'jetë aty sigur themeli i një demokracie të re, demokracisë së popullit. Nëse ndërgjegja juaj ka vdekur, jemi ne që do t'ju çojmë dhe do t'ju hudhim në basifondet më të këqija të kësaj historie, kurse jani vetes këtë turp dhe ikni, ikni. Vota jonë nuk shihet e nuk blihet. Vota jonë nuk është një herë në 4 vjetë. Vota jonë vlet çdo muaj dhe çdo ditë. Unë si qytetar e lirë këtij vendi do të jem këtu. Do të jem këtu në çdo hap që do të bëni dhe ju garantoj që nuk do të jem vetëm. Do të jem këtu sot dhe kurdo për t'i dhënë një leksion demokracie çdo kujt që do tentoj të mbyll kopshin, çdo kujt që do tentoj të mbyll shkollën, çdo kujt që do tentoj të mbyll të ardhmen fëmijës tim apo të ardhmen çdo fëmijë shqiptar. Nesër nuk mund të them nuk isha çfarë të bëja. Qeveri e poshtër, do t'jem këtu për fëmin tim, për fëmin e çdo shqiptari, kujdesuni për ne, ndryshe do rrëzoheni poshtë, do bini shumë poshtë. Faleminderit.